Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Lexim në fatkeqësi. Nuk na godet gjë tjetër, pos ajo që ka shkruar Allahu për ne. Kur'an. Pas vështirësisë vjen lehtësimi. Duro, e durimi yt le të jetë vetëm për Allahun. Kush i përgjigjet të dëmtuarit kur ai thërret? Na mjafton Allahu, sa mbrojtës i mirë që është. Kur'an. Ja, të këtill ishin besimtarët e vërtet në Zotin e tyre. Kur ata i godiste ndonjë dhimbje e ju forcoi brenga, ata e dinin se kjo nuk ishte ardhur tek ata ndryshe, vetëm se ka qenë shkruar shumë përpara tek Zoti i gjithësisë. Ndaj, dhe ata nuk paraqesin diçka tjetër pos në shtrim. Sepse përzgjedhja i takon Allahut fuqiplot, dhe se duhej të ishin të pajtuar me këtë të fundit. Vështirësin e pason lehtësimi, ndaj, dhe ata që ndronin në derën e pritjes. Kurse ilaçi më i mirë për gjatë vërshimeve të dhimbjeve, për ta ishte durimi. Ata mjekoheshin në klinikën e durimit. Zoti i përgjigjet thirrësit, vetëm që atyre të mjaftonte t'i drejtonin tek ai atje lart thirrjet, e më pas, ai ju mjaftonte atyre, nga që ata mbështeteshin në fuqinë e tij me plot zemër, me një mbështetje të vërtet. Vërtet, ilaçi për okupimeve dhe fatkeqësive është mendimi i mirë, në të cilin nuk e mund dot dëshpërimi, kurse vetë besimin nuk e mposhtë dot dhimbja shpresave. Sprova nën vlehtësohet e lihet pas kur përmendet shpërblimi. Fatkeqësia është çekiç me të cilën faraoni e thërmoi egon e tij, thikën me të cilën Nemrudi e theri mendjemadhësinë e tij dhe zjarr që e dogji vetë pëlqimin e Ebu Lehebit. Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe.